Pas shtyrjeve të një pasnjësh me pala italiane pritet të bëj gjatë javëve në vazhdim kualitimin e qendrës së pritjeve të refugjatëve në Gjadër. Gazeta italiane La Repubblica shkruan se testi i parë nga inxhinierët ushtarak për të hapur vetëm një pjesë të qendrës në Gjadër është caktuar në datën 20 gusht, ndërsa i dyti i cili duhet t'jap aprovimin përfundimtar për dorëzimin pranë Ministrisë së Brendshme italiane do të bëhet me datë 1 shtator. Gazeta raporton se nisja e kontingjentit të parë prej 500 personash përfshir policinë, karabinierët dhe policinë financiare, të cilët do të duhet të sigurojnë funksionimin e protokollit për refugjatët me Shqipërinë, është planifikuar gjithashtu për 20 gusht. La Repubblica thekson se shtyrjet e një pasnjëshme të afateve dhe nga ana tjetër evidenton kostet e larta që shoqërojnë paktin Rama Meloni. Gazeta ironizon shpenzimin gati 1 miliard euro që është planifikuar për këto qendra në 5 vitet e ardhshme, me rënien e fluksit migrator në këtë periudhë të vitit, që është 63% më i ulët se e njëjta periudhë e vitit paraardhës. Në artikull thuhet se punimet në Gjadër po ecin me ngadalësi për shkak të temperaturave të larta, por edhe cilësisë së keqe të terrenit ku po ndërtohen qendrat. Kompanitë që po punojnë për ndërtimin e ambienteve kanë ende probleme të mëdha dhe me një gusht ato pak module banimi të montuara nuk kishin as energji elektrike. Po kështu në artikull thuhet se mungon rruga që do të çojë direkt në ambientet ku do të mbahen azil kërkuesit nga vendet e sigurta. Bëhet fjalë për njësi banimi që parashikojnë akomodimin e 4 personave në një dhomë, në dy krevate marinari, teksa për momentin mungon ajri kondicionuar, çka e bën të pamundur qëndrimin aty në këto temperatura të larta që kanë përfshirë Shqipërinë. La Repubblica ngrën shqetësimin e mungesës së informacionit dhe paqartësive për mënyrën e funksionimit të qendrave. Në Shëngjin duhet të garantohet identifikimi i thelluar i emigrantëve të sjell pas klasifikimit të parë, i cili përkundrazi do të bëhet direkt në anijet ushtarake italiane. Kjo nuk është e qartë se si dhe kush do të jetë në gjendje të përcaktojë nëse njerëzit e shpëtuar në det vinë vërtet nga të ashtu quajturat vendet të sigurta. Në hotspot, njerëzit do të duhet të freskohen, të lahen në 10 dushet e instaluara, të vizitohen në infermeri, të pyeten për qëllimin e tyre për të aplikuar për azil dhe të njoftohen për dekretin e arrestimit nga komisariati policisë së Romës. Dhe më pas, duke kaluar nëpër territorin shqiptar, do të jetë nevojshme të kryen përkthimet e emigrantëve, të cilët ndërkohë do të vendosin në paraburgim administrativ, me kusht që brenda 48 orëve gjyqtarët e seksionit e emigracionit të Romës të vërtetojnë ndalimin në një lidhje me videokonferencë. Në sallat e gjyqit të Romës tashmë janë vendosur 10 ekrane, por në Shqipëri asnjë. La Repubblica ka zbardhur edhe rregulloren me 14 pika për 45 oficerët e parë të policisë italiane që do të dërgohen për menaxhimin e qendrave. Policët meshkuj porositen të jenë të kujdesshëm në komplimentet apo joshjet që mund të bëjnë grave shqiptare, pasi burrat e tyre mund të reagojnë keq. Aty thuhet se shoqëria shqiptare është konservatore, sidomos në veri të vendit, dhe nuk janë të mirë se ardhura as veshjet e papërshtatshme në publik. Në manualin e trajtimit, u kërkohet personelit italian që të mos shfaqin sjellje superiore, pasi shqiptarve nuk u pëlqen të nënversohen nga të tjerët. Agentët italian janë trajnuar edhe se si duhet të sillen në bar dhe restorant. Kafeja nuk konsumohet në banak, por vetëm ulur. Në restorante, porositen sipas menus. Kërkesa për ndryshime nuk janë të mirë pritura. Dhe në fund, rekomandimi i rekomandimeve. Kini kujdes se si flisni, po thuaj se të gjithë shqiptarët din italisht. Po kështu, policit italian porositen që t'jen të kujdesshëm kur të flasin, pasi pjesa më e madhe shqiptarve e din gjuhën italiane.